Kartëmonedhat 1 dhe 2000 lekë duket si janë kthyer në objektivin më të shpesh të falsifikatorëve. Drejtori i departamentit të Emisionit në Bankën e Shqipërisë, Virjon Lalollari, argumenton se kjo ndodh për disa arsye. Kryesisht që falsifikohen kartëmonedhat e mesit të serisë. Kryesisht kartëmonedha 1000, 2000, 500, këto janë kartëmonedha që falsifikohen më shumë. Por niveli tyre për 1 milion kartëmonedha në qarkullim është shumë i ulët. Por tashmë me elementët shtesë të sigurisë, falsifikatorët do e kenë më të vështirë. Ne synojmë që të minimizojmë në maksimum falsifikimin e kartëmonedhave. Natyrisht që falsifikatorët do bëjnë punën e vetë, ne do bëjmë punën tonë, por kartëmonedha re është tepër vështirë të falsifikohet dhe të mos identifikohet një kartëmonedhë falso nga publiku i gjerë ose nga banka tregtare. Madje në rastet kur kjo është tentuar tek prerjet 5000 lekësh që kanë dalë në qarkullim dy vite më parë, Lalollari sqaron se kanë qenë lehtësisht të identifikueshme. Pa raste falsifikimit kanë qenë raste shumë primitive, kryesisht me skanim dhe me printimin xhek. Dhe nuk kanë qenë të falsifikime të nivelit të lartë nga përdorimi, nga nivelit lartë do të thënë që kanë rrjedhur nga përdorimi i teknologjisë, por thjesht janë falsifikime thjesht amatore. Prej 30 qershorit, Banka e Shqipërisë do të nxjerrë në qarkullim dy prerje të reja, 1000 dhe 10000 lekë. Kjo e fundit është dhe kartëmonedha më e madhe që hidhet në qarkullim në vendin tonë.